Black and Boy. Stand by me, stand by me. Ne rikthehemi përsëri. Dhe është momenti që të shkojmë tek shëmbulli i radhës i historisë së suksesit të shqiptarëve për te kufive tanë dhe më konkretisht në Angli. Mm. Përpara se të bëj i njohur, Toni J. Selimi ishte nxënës i shkencave eksakte në okay. Maqedoni. Kish kuptuar se dallonte nga gjithë të tjerët atje në Gosivar ku kish lindur dhe më pas donte të arriti që të regjistrohej në Fakultetin e Matematikës në Zagreb duke duke kryesuar dhe listën e fituese. Ka shërbyer okay. gjatë kohës së luftës civile edhe si ushtar ku ka qëndruar 14 muaj në ushtrinë jugoslave në Maltëzi e më pas mes 120 peripecira të tjera që arriti që të shkonte në Londër, okay. nga ku sot ushtron një profesion të suksesshëm të gurus ose depërtuesit e mendjes, si yeah. quhen ndryshe, okay. këta njerëz të cilët merren me anën emocionale, me ndërveprimin emocional të VIP-ave me emotër sa. Ata kanë po këtu na dil more kapitan. Ata kanë kapitalin të të parballojnë faturën se për kanë edhe probleme kështu për të filluar. Toni, na dëgjon? Ju ndiqoj, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Toni, mirëmëngjes. Se ti, më falë, Toni, ti jeton edhe në Angli, edhe në New York, edhe në Amerikë. Tash për momentin e në Angli apo jo? Po, momentin jam në Anglinë, nesër shkojmë në Turqi. Gjithandaj. Si të kapim mëngjesi sot? Zymt Anglia si gjithmonë, ha? Si gjithmonë, u qova në ora 5 gjithë si zakonisht dhe bëjmë meditimin e parë dhe ritualet ditore. Fantastike. Ej, Toni, dëgjo, ne sot flasim në fakt për Anglinë dhe kemi bërë dhe një pyetje njerëzve dhe i themi çfarë është i gatshëm të bëjë një shqiptar për të ikur nga këtu? Historia jota në fakt është një histori për të vërtetës bollë ndeshur në realitetin shqiptar, një histori peripecish dhe strapacimesh derisa dole aty. Si arrite që të jesh, domosë si shkove në Londër e para punës dhe si e ke gjetur veten aty? Së pari, çdo shqiptar, çdo migran shqiptar nëpër botë nuk është lehtë të deportohesh në një shtet ku e ke çdo bllokadë të mundshme ta vendojnë para tyje. Mm-hmm. Së dyti, gjatë kohës luftës civile në ish Jugoslavin, më shpëtuan jetën gjatë luftës dhe me parat e fundit që nëna i mëri u hapri miqve në rëtinën tonë, ishte aeroplani fundit që dilte nga Maqedonia që nuk duheshte asë një par vizë. Mm-hmm. Dhe arrita në Londër, në një qytet me 10 milion njerës, pa njohtur asën, me 250 marka dhe vetëm me një çantë të vogël si po 20 vjeçar. Çfarë mund të blije me 250 marka në atë kohë, Toni? Shumë pak apo jo? Shumë pak, tepër për paku, po jo veç atë, por gjatë 4-5 muaj që vazhduan isha rrugëve. Dhe do të thonë që ata 250 marka mund duheshin veç për bukë mm-hmm. dhe për qumsht. Mm-hmm. Dhe kam bjetuar me bukë, me qumsht dhe me ujë afër 6 muaj. E më pas, wow. Për të ecur përpara ke marr lloj-lloj punësh derisa dole sepse nuk ka rrug dalje tjetër. Flasim për mentalitetin e dy popujve të ndryshëm. Çfarë ndjen ti që na takon të dyve si popuj, në shqiptarëve dhe anglezëve dhe çfarë ka diferenca sipas teje? Krena tepër diferenca, për shkak se historia e anglisë dhe kultura anglisë nga ka një histori me 1000 vjetra. Mm-hmm. Nga nga tjetër, historia shqiptare në janë një popull tepër i mundur dhe një popull tepër i që gjithë kush në kanë nështruar. Në kanë lodhur. Në kanë lodhur. S'kina pas në një bashkësi të populli shqipta, për shembul populli në trojë shqiptare, në Maqedoninë, në Shqiprinë, në Albaninë, në Kosovë. Dhe gjithë blerat e gjithë sënduesve tonë, ne i kina marrë në vetë vetëm. Mm-hmm. Dhe kina gjitha tradita kulturore, dhe me thonë kërvin ana nga familjes, dhe me thonë si është gjiri familjar, që është ndryshme për gjiri familjar Anglis. Dhe shprejhjet e shqiptarit janë shumë ndryshme për shprejhjet e Anglisit. Nërë. Po si njerë, mund kena gjëra të përbashkëta. Mm-hmm. Absolutisht. Toni, ti ushtron një profesion që për hir të vërtetës ne nuk është se njohim aq shumë, nuk e kemi të hasur, nuk e kemi të përballur në përditshmërinë tonë. Kështu që na shpjego pak më mirë çfarë do të thotë të jesh një guru. Është një profesion që me të vërtetë duhet ta duash së pari. Duhet ta duash, duhet të kesh një dëshirë të flaktë që ndihmosh një njeri. Për shkak se ky profesion si çdo profesion tjetër
ka shumë rjeta të mdhaja të profesioni. Do me thonë mund t'jesh një guru për jetën personale, një guru të biznesit, një guru të jetës shpirtërore, një guru i financave, një guru i edukatimit, një guru i leadershipit, ose një guru që shkon në përbot dhe inspiron botën. Mm-hmm. Për 30 vjet unë studiova, do me thonë, jo veçën inxhinjerin, matematikën dhe psikologjin, njën nga 4 fakultetet më të mira në botë, po gjithashtu marra eksperiencën në korporatat shtetërore, po gjithashtu private, si një guru teknologjik së pari. Mm-hmm. Dhe krijova një sukses shumë të madh, dhe, dhe projektin e fundit që kisha leadership në këtë projekt, ishte mbi biliona euro. Wow. Më tonë ajo që jetë një eksperiencë shumë të madhe. Mm-hmm. Po një ndërkohë, financa që i kisha, i investova në studimin e psikologjisë, dhe me thonë, të rjetave të ndryshme të zhvillimit personal, po gjithashtu zhvillimit shpirtëro dhe zhvillimit të shërimit të shpirtit si pas, dhe me thonë, edukatave të lindjes, edhe pas psikologjisë të përëndimit. Dhe pas afër 20 vjet në, dhe me thonë, në botën e teknologjisë, dhe me thonë, e kisha zërin e shpirtit prej së vogli të shkojnë në përbot dhe që ndihmojnë njerëzve dhe të japin një mënyrë, një metodë shumë efikase për ndryshimin e rrugës së tyre të jetës. Mm-hmm. Wow. Pa. Tashem, do bëmi një qikë kështu muhabet, muhabet. Toni, kush janë disa nga VIP-at që ti ndjek tani aktualisht? Nuk ka nevojë për emra, mjafton që të na thuash çfarë profesioni bën, çka ku. Ndoshta është çështje privatësie, ndoshta ose ndonjë aktor apo modele. Sapo i tha mos huaj emra, dhe pastaj fillon ja specifikon vetë. Nuk e gjejmë dot neve pasi ta thuash ti, nuk e gjejmë dot kush është. S'ka problem. Do të thënë punoj me njerëz, njerëz nga gjithë profesionet, po posaçërisht njerëz që janë sipër masë të madhe, do të thënë si CEO të liderat e Microsoftit, liderat e firmave të mëdha, do të thënë në shtetin e Anglisë, do të thënë politikant dhe lider nga ana e Lord dhe familjeve royale në përbot. Mm-hmm. Por gjithashtu i e Hollywoodit, kam disa klienta në Hollywood, dhe njerëz nga gjithë profesionet, edhe më vjen tepër kënaqësi se sa më tepër edhe shqiptar kanë filluar ta bëjnë këtë punë. Ah, okay, wow. Ndoshta në fakt nuk ka qenë fort në lukset tona që ti dedikojmë edhe shëndetit mendor, një hapësirë ose një person i cili të kujdeset dhe shëndetit spiritual. Por që duhet vi ky moment sepse duke qenë se Toni është një nga këto shembujt më të mirë se sa e suksesshme dhe se sa benefite mund të ketë kjo lloj praktike. Ti Toni ke shkruar disa libra për t'i përmbledhur, qëllimi është të qëndrosh sa më shumë pozitiv. Si arrin njeriu që të jetë pozitiv Toni mbas kaq shumë peripecirash? Për hir të vërtetës dhe ti personalisht i përket një orientimi seksual i cili në komunitetin ton ndoshta nuk kuptohet dash, por edhe paraqyqohet. Unë uroj, të paktën unë dhe Brezi mendoj që sot e kësaj dite gjërat janë shumë më ndryshe, por besoj në gjatë viteve të ushtrimit të profesionit, por edhe jo vetëm të profesionit, ka qenë goxha vështirë besoj. Si ke arritur që të mbash pozitivitet në një botë e cila nuk është fort e sjellshme me ne në këtë rast? Se pare me te për vështërsi, Glorian, përshkak se në trojet tona, është puna veç ana e seksualitetit, është puna nga, për shembull, edhe nga në fuqis dynore ndaj femrave. Mm-hmm. Dhe me thonë, në titullet tonë, kena përst te për mi probleme. Dhe me thonë, në 6 muajt e fundit gjatë Covidit, kam pas klienta shqiptar që fmit e tyre janë dënua pri antarve familjarë. Wow. Dhe me thonë, dhe shumë gjera qera dhe problemet shqiptare duhet t'jenë në mediumat shqiptare, mm-hmm. që dhe me thonë populli të edukohet. Se pari shumit që çdo njeri në përbot që shkoj, nuk kam probleme me seksualitetin tim, për shkak se dituria ime va ndryshon rrugën e tyre. Mm-hmm. Dhe çdo njeri, se i kena në njerëzit që besojnë me vërtet në Zot, se pari ata kundërshtojnë me besimin e tyre. Mm-hmm. Nga njërë anë thotë se Zoti ka krijuar çdo gjë, nga në atyre paragjikime e tyre vinë para dëshirës dhe krijesës së Zotit. Dhe më ta njëri që një edukuar, njëri që ka besim, nuk ka gjykim. Toni, unë kam edhe një pyetje. Cila është këshilla e parë që ju jep klientëve të tu?
Së pari, me klientët e mi është një proces, nuk është një gjë veç me këshill. Mm-hmm. Së pari, unë hi psikologjinë e tyre dhe parashrojmë bimia pyetje që të dale gjëja nga nënvedia e njeriut. Se çdo klient, problemet e tyre janë personale, pa marrë parasysh në cilën shkall të vedijesje, ose të pasuris, ose të edukatës, ose të profesionit. Dhe me thonë, problemet janë njerëzore, nuk janë nga na problemet e profesionit. Dhe me thonë, një njëri që është suksesshëm, problemet dhe presionet e tyre janë shumë më të larta. Absolutisht. Dhe unë pyeti, përste për mi pyqe, para se mu dhe një metod, ose para se mu dhe një qartësi, për shkak se unë largohem që t'u apë njerëzve këshio. Mm-hmm. Pse? Që besë të pjeqet të mira, njeriu e merë këshilën e vete. Nuk janë, ata që, na, që kemi përbalë, nuk janë algoritme, dhe pse ndoshta aty do t'vi dita, kështu që është e vërteta e që dhe toni që se cili është dryshe dhe se cili kërkon një njohje më, më të mirë emocionale. A mund të e pripit, më dhe në se kam një pëtjesh me kështu, se më bërë shumë për shtypje, dhe me thënë se si mund të futet në një proces, për të njohur një njeri, për ta këshilluar dhe për të futur, a është e lodhshme për ty ajo energjia që duhet përcillet, se normalisht ka lidhje me energjinë. Dhe kush e di sa sekrete di më. Domethënë gjithë ajo akumulim është e lodhshme pas një seance, mund të themi si ndodhte. Nëse kisha këtë pyetje para 10 vjetëve, përgjigja do të ishte po. Ka qenë po zhvillim. Por përshkak se të përket mia dhe ngritjes së vedijes dhe psikologjisë dhe integrimit e metodës që kam kriju, tashun nuk marr asnjë farë energjie për klientit. Mm-hmm. Domethënë trupi im i lodh. Edhe njerëzit që më dinë, domethënë kam një trajnim që quhet Vital Planning for Elevated Living, ku me klientin shkojnë në vetë më të bukura në përbot dhe 5 ditë fokusohen nga 10 orë në ditë, dera psikologjia e tyre çlirohet dhe pastrohet. Dhe ata fillojnë të kenë shumë të ndryshme. Për mua ajo është kënaqësi dhe më jep një një dashuri dhe që do me thonë të nëzit shpirtin dhe të mbush me energji. Mm-hmm. Mua kur i ndihmoj një njeriut më mbush me energji, nuk që më të shloth prej energjis. Okay. Wow. Toni, ne jemi shumë të lumtur në fakt që kemi dhe në komunitetet tona njerës të tjilë të cilët janë shumë buj për ti treguar edhe populatës edhe çdo lloj njeriu, se për hirtës vërtetës për jetëm në një periud godxha stresante dhe ta dim që ka dhe metoda nga më të ndryshmet për të shliruar, për të ndihmë më mirë. Për ta mbyllur, do doja një këshill, një fjalë nga ty se si njeriu mund të qëndrojë pozitiv në kushtet e Covidit, të cilat për hirtës vërtetës për gjenerata tona nuk janë fort periudha të lehta. Së pari dyta ta prishja atë iluzionin e njeriut pozitiv. Mm-hmm. Për shkak se ne si njerëz nuk jena të bërë të jena gjithmonë pozitiv. Mm-hmm. Dhe me thënë, njeriut duhet të ketë një balans dhe të ketë një diturit të vetvetes në të cilën ai mund të kuptone se edhe emocioni negativ, edhe emocioni pozitiv të shvizojnë një edukator jetëtor. Fantastike. Toni, ne të përshëndesim, urojmë që të dëgjohemi përsëri bashkë për destinacionat tjera për tema nga ndryshme. Në base edhe për ndonjë terapi, se jo, do ishte shumë bukur. Ne morëm numrin tash, flasim privatisht. Toni, të urojmë një pjesë të mbetur të ditës sa më të bukur. Faleminderit për këto minuta të dedikuara. Gjithë të mirat, mirupafshim. Gjithë mirupafshim. Faleminderit. Ciao. Ju përshëndes. Mirë. Kështu pra, ishim me Toni Selimi, që është një tjetër histori suksesi shqiptarësh për te kufive të Shqipërisë në vendin e bukur të cilin e vizitojmë ditën e sotme, që është Anglia. Boeingu sot është në Angli. Ju pyesim për çfarë e bën një shqiptar që të ikë, domethënë çfarë do të bënte një shqiptar që të ikë në Angli. Kamioni dhe hopa. Ecim me muzikë, kam përshtypjen se jemi tek kjo kënga jote e preferuar, Ina. Yes. Se Beautiful Dangerous nga Slash the Fergie. Ashtu.